Para Komisionit Parlamentar për Ekonomi, sot ka raportuar Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari, por ky takim u mbajt me dyert të mbyllura. Se sa ka shteti në rezerva shtetërore dhe cilat janë ato produkte, pas takimit Ministri Hajdari nuk ka pranuar të flasë, ndërsa deputetet e pozitës dhe opozitës e kanë pohuar se për këtë vit Kosova ka rezerva shtetërore. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari sot ka raportuar para Komisionit Parlamentar për Ekonomi lidhur me gjendjen dhe administrimin e rezervave shtetërore të madhrave. Ky takim u mbajt pa praninë e medjave, por pas përfundimit të takimit, deputetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Valentina Bunjaku, tha se bazuar në raportimin e ministres Hajdari, këtë vit shteti ynë ka rezerva shtetërore. Kemi rezervat mjaftueshme si pasaj, po është mbajt me dyert të mbyllura dhe besoj që nuk ka nevojë me dhënë detaje, po Kosova nuk qëndron keq. Ndërsa Armend Muja nga Levizia Vetëvendosje tha se me ndarjen e 10 milion eurove shtesë për rezerva shtetërore nga qeveria, situata është përmirësuar. Qeveria Kurti ka luku 10 milion euro shtesë tek rezerva shtetërore dhe ka pas drojen e të kaluara, mirë po bas informacionet që i komune ta shtetët nuk kemi probleme sa për këtë rezerva shtetërore, ose Kosovës nuk i... Kosova nuk balafaqohet me një rrezik imediat të mungesës së rezervës shtetërore dhe mendoj që për këtë vit është çështje e tej kaluar. Rezervat menaxhohen nga Departamenti i Rezervave Shtetërore që funksionon në kuadër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe